Futi dhe i qesh me kujtë. Qesh dhe jenë. Ju lutam. Të pakën a thoni pse qeshni. Dë minuta zot. E? Ai, kur gdhijet, ha pilaf. Dhe piraki. Në sabah. E fillon drekën me plonc dhe në akşam i fut grosh. Dhe pastaj tap shin buzët me peshqir dhe thot: ne jemi europion, se dum ne turqin. Kta jeni ju. Pilaf, grosh, gromsimat e rakis, dashi, një. Por jeni mirë ju apo? Ju thjesht po sqarojmë. Ka filluar, mos keni filluar të përdorni dhe ju ashtu se duheni të u jeni. Po tani që e mbyllët ju ta përdorim ne është bon. Jeni mirë apo? Është bon. Se s'po e marrësh jo, s'po kuptoj. Një sekondë, nuk ta mbaroj. Të paktën nuk na kanë akuzuar. Jo, fare. Kjo është narkotik. Kush ju akuzon? Nuk kupton çfarë po thonë. Kush ju apo jo? Ne uipim. Në të kaluarën nuk na kanë akuzuar ministra për përdorim lëndëve narkotike. Kush ju akuzoi? Kështu që ju lutem ruani. Të lutem. Ikim se më bie komplet debati. Të lutem. Unë bëra një shaka. Jo, mirë presim po. Që lidh që është gjysma e vërtetës, jo që juve keni pirë, se këtë se di. Po që të paktën ish ministra, të ndjer nuk na kanë akuzuar për përdorim të narkotikëve. Po çartje. E? Tani Serbia nuk pranon krimet, zoti kryeministri, tani nuk kërkon falje. Ju lutem mos më imitoni. Mos më ndërprit. Po ju lutem mos më imitoni. Mos më ndërprit, sepse më ndërprit. Pyetë të bënë radhë. Ju lutëm mos më imitoni, nuk... Ti e patë radhën dhe kur ndërhyn, mos u çudit nga reagimi. Dakor? Nuk është diçka që bën pjesë e edukatës. Më mbaroj, unë nuk marr leksione, lutem. Ti imitosh tjetrin, është mungesë edukate, megjithatë. Jo, lutem mos më ndërhyj dhe mos bëj protagonistin kur si e protagonist. Je këtu për të bërë pyetje, unë për të përgjigjem pyetjeve me shumë korrektes. Dhe të lutem, mos më ndërhyj se kur bën pyetje patetike, me tingëllim patetik, vjen dhe një reagim instinktiv për pyetjen patetike apo tingëllim patetik. Çdo më thon kjo pyetje. Çfarë kuptimi ka kjo pyetje? Që Serbia nuk ka njohur krimet dhe genocidin që ka bërë ndaj shqiptarëve të Kosovës. Edhe një herë tjetër. E? Ata në studio të pushojnë se unë duhet flas. Pastaj, kur të flasim me njëri tjetrin, le ta kthejmë prapë vorbullën e kazanit nga e para. Tani, nëse më keni thirrur, ti them çka kam për të thënë se e kam larg kazanin edhe nuk marr vesh se çfarë thuhet atje. Spari një herë shtetasia që u ankua që s'është kazan, duhet di që unë nuk ju drejtova asaj dhe nuk i drejtova asnjërit individualisht, por ngrita problemin që edhe njerëz të mirë dhe ditur, kur hynë në një studio, krijojnë një kazan. Së dyti, shtetasia që sapo ngriti pyetjen duke pretenduar që ajo nuk është kazan, duhet ju thot telespektatorve ku e ka parë ajo këtë që paska bërë presidenti i Serbisë me mua, kur unë kam qenë atje me presidentin e Serbisë. Ishte nën tavolinë kjo zonja? Jo, unë po ju pyes, sot i kryeministër, unë po ju pyes, këtë kanë shkruar mediat e Beogradit, kanë folur intelektual nga Beogradi pikrisht për të tezë. Apo ishte prapa derës? Berat Buzhala e ka shpallur në gazetën e tij, në Gazeta Express, prej shumë muajsh. Zonja shtetase e Republikës Shqipërisë, mos më ndërprisni, unë nuk ju ndërpreva. Unë nuk merrem shumë me frazat, unë kam herë të parë që diskutoj me kryeministrin, do t'i bëj një pyetje shumë serioze dhe shumë sinqertë. A ndihet keq ai si një kryeminist i vendit që fyen njerëzit? A e ka këtë problema që fyen njerëzit? Mendon që vetëm ai është i zgjuar në këtë univers? Një pyetje. Po. Kishte dieni zoti kryeministër për ndarjen e Kosovës apo jo? Është ndjeni kaq. Edhe të qelloj të qeshit, fuzin e batu. A mos nuk është Charles de Gaulle, po. Po më ta dëgjojmë se problemi është me 5 sekonda abonesh. Të lutem, se të ta fitojmë lecë do të na fal. Është Shqipni ka lindë nga vunoj është. Eni. A për të shqia, bash. Eni. Po. Që unë i kristajës. Unë këti, Eni. Po, zotri. Unë këti zotri së refuzoj të i përgjigjem. Êshtë nderi im. Në këto kushte që është vëndi, unë nuk arrita kuptoj se si mund të mendoni ju që është bëja që Këshilli Europës nuk ishte gati, po ne jemi super gati për të bashkuar, për të bashkuar.
bashkuar BE-s. Ju lutem, zoti kryeministër, Eni, unë nuk jam atje. Unë nuk jam atje. Të lutem qetësohe shtetasen që mos më ndërhyj kur flasun, po pat mundsi. Unë nuk i ndërhyj asaj kur flet. Po ja bëj pyetje ndërmjet jush, me që refuzon përgjigjet, dhe këtë fjali që ku punoni dhe kur sheni ju, unë kam dëgjuar në të ishin në përpallatet, në këtë një nivel qesharak. Gjithatë, pyetja e parë është, do kisha dëshirë të isha edhe piktor, po nuk jam. Ai zoti qëndrojmë tek faktet. Nëse zoti kryeministri i ka qejf të gjëra, domun i kam shumë qejf, sa do shumë tirojmë hap skalë të fare. Kush është arritjet? Kush janë arritjet konkrete pas 5 takimeve? Dhe po ta shikoni mirë dhe shkojnë njerëzit, ka gjithë skasje argument i futi të qeshme. Futi dhe i qeshme kryeminist. Qesh dhe ja. Ju lutem. Të paktën na thoni pse qeshni. Asë ka është kënaqësi. Unë nuk i ndjek asnjëherë këto debatet, edhe po qëllon sot që po ndjek një debat në televizor, edhe sinqerisht jam, kur i prezentoni dhe si ekspert, edhe dëgjoj këtë ekspertin këtu që sa po foli, vërtet nga zlehem edhe e falenderoj se realisht ka qenë ditë shumë e lodhshme edhe krejtësia është e ime, krejtësia është e ime, mendimin e ti të thellë më krijon vërtet optimizëm. O zot, o zot, o zot. Nëse, Kosova nuk njihet si operator i pavarur. Dhe këtë njohje si operator i pavarur nuk ja bën Serbia zonjë, shtetase e Republikës Shqipërisë. Ju lutem, ja nuk besoj që është normale që një kryeministër të fyë një zonjë në këtë formë? Ku sigurisht duhet Fyerje duke ju thënë shtetas e Republikës Shqipërisë? Është shumë mendim arkaik, zoti kryeministër. Juve këtu prezantuat gjithë shtetasit e Republikës Shqipërisë me këtë lloj cinizmi. Po është cinizëm, ju nuk e kuptoni? Më tërheq vazhdimisht vështrimin dhe nuk e shmang dot komentin. Vijan mes e flokëve edhe ajo xhaketa me kuadrata si ai Ludoviku ka ritmin e kujtohta. Ju lutem. Ti thotë emër Ludovik, gëltit një lukë çort prishur dhe e vjell gjithë jetën. Jo, duhet ka pa filmat e komunizmit. Jo, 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 si kam pa, kam qenë internim. Edi si kam pa filmat e komunizmit. Nuk jam shumë i kristal që unë Edi, mos më thosë gjona. Mos më merre me personale. Kam qenë internim Edi. Filmat e Ludovikut që pa ti se ke xhiru ti. Okej, po bëj unë një pyetje atëherë. Jo, nuk ka filme. Jo Edi më mund të gjona. Jo Edi. Po ti bëj disa partia në veri, unë shoj internim. Ju lutem. Jo lutem Alizoti, sepse jemi komplet jashtë teme, është. Je Ludoviku, Robert Çumçakizi e time. Jo lutem, zoti kryeministër. Qetësohe Ludoviku, lutem se nuk dëgjoj. Qetësohe. Edmond. Lider botror. Keq. Ju lutem. Amon. Futi dhe të qesh me kryeministër. Qesh dhe. Ju lutem. Të paktën na thoni pse qeshni.